Opozita ka vendosur të shtyjë për në mesin e tetorit nisjen e protestave masive, ndërsa do të përgatisë dy platforma alternative për reformën zgjedhore dhe reformën drejtësi, deklaroi Mbrëmjesin Bashkë. Shumë do më thënë se kjo frazë, për këdo që akoma nuk e ka kuptuar apo besuar se kufle lepuri që prodhoi gjithë zallamahin e gjysmës së parë vitit. E para, frika nga çelja negociatave dhe përpjekja ekstreme për shkatrimin e imazhit të Shqipërisë. Ja, fare e qartë, në mes të tetorit, ku në fakt të gjithë duhet bënin avokatin e Shqipërisë në prag të vendimarrjes së Këshillit Evropian në 18 tetor, Lulzim Pasha do të dalë përsëri në rrugë për të prodhuar foto e lajme në mediat ndërkombëtare mbi Shqipërinë e shitur në tësesa që nuk meriton asgjë. Drejtësia, e dyta dhe në fakt e thella arsyeja e dukshme që ka krijuar lepur në barkun e opozitës, është po ashtu në frazën koncentrat që shpjegon edhe për ata që s'kan sy për të parë, vesh për të gjuar se ku flele. Platformë për të reformuar drejtësinë, thotë Zoti Lulzim. Ndërkohë që tërë bota thotë vinë në jetë platformën tashmë të miratuar e të dakordsuar me tërë botën. Jo negociata, sepse në negociatat nisë dhe presioni pozitiv i Bashkimit Evropian për të dhënë provën se sistemi i ri ka nisur të funksionojë, duke hetuar e ndëshkuar zyrtarët e lartë dhe politikanët e përzierën zullume. Jo platformës ekzistuese mbi cilin po ngrihet sistemi i ri që rrit për ditë lepurin në barkun e opozitës. Asgjë nuk duket se ka kuptuar e mësuar akoma kryetari i Partisë Demokratike nga humbja katastrofike dhe rënimi dramatik që i solli partisë më të madhe të opozitës me verbrim e mendje lehtësinë e tij proverbiale. Por le shpresojmë që drita e arsyes do të ndizet edhe në kokën e tij, dhe së paku në grupin udhëheqës të asaj partie, për të mirën e gjithëve. Ne s'bëjmë asnjë hap mbrapa dhe nuk njohet asnjë platformë alternative për reformën drejtësi. Kështu që do të jetë mundi argjuar kota e platformës, se do të mbetet në sigtarin e ëndrave me sy hapur të Lulzim Bashës. Ndërkohë po, jemi gati të ulemi për reformën zgjedhore dhe të kthejmë në ligj rekomandimet e raporteve të fundit ose BOQ. As më shumë, as më pak. Është e drejta e kryetarit të Partisë Demokratike të ndërrojë përmbysjet bazës ligjore të zgjedhjeve, por kjo përsëri do të mbetet një ëndër sirtar. Ne nuk kemi kohë dhe as për dispozit për të humbur kohë me fantazitë atyre që duan të bëjnë çorap çdo gjë, sepse nuk fitojnë dot zgjedhjet. Por kemi të gjithë për dispozitën të hapim një dialog konstruktiv dhe të bashkëpunojmë me të gjithë, përfshirë edhe Lulzim Bashën, për të reformuar bazën ligjore të zgjedhjeve. Viti 2021 nuk është larg, prandaj le të shpresojmë që Lulzim Basha dhe PD do të arrijnë të shkuarën për të marrë më tepër.